meriton një kiqë shprehet. Dua të takoj djalin tim, por çfarë po e pengon ish banorin e Big Brother VIP Albania 3 të takohet me të birin e tij? Ajo çfarë vjet re or si meritoni? Ka treguar gjithmonë se ka dashur të ketë një afrimitet me djalin e tij, edhe pse nuk ka mundur deri më tani. Dua ta takoj, por ai ndodhet larg. Të shpresojmë shumë që tashmë me legalizimin e vizave për të gjithë shtetasit kosovar, të bëhet e mundur vajtja e tij për të takuar djalin dhe për të qenë sa më pranë tij.